para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Bes Kallaku është një emër mjaft i përfolur për momentin. Ai po përflitet për një ndarje me partneren e tij, Xhensila, por deri më tani asnjëri nga të dy nuk ka reaguar. Së fundmi është zbuluar diçka. Personazhi I parë I reality show Ferma VIP është aktori mirë njohur Bes Kallaku. E kush më mirë se ka të ndarë më I famshëm në Shqipëri do I përshtate një formatit të tillë, në rolin e moderatorit apo të fermerit. Aktori pritet të surprizojë publikun, duke e lënë këtë një enigmë. Ferma VIP është reality show më I ri që do të nisë në Vision Plus dhe në dy kanale të dedikuara 24 orë në trink. Me producent Holda Dulakun, Ferma VIP do të jetë një format ndryshe, ku nuk do të mungojnë artistë nga Shqipëria dhe Kosova. Me zgjidhje tymnajës, Bes Kallaku paska zgjedhur që të nisë një rrugtim të ri. E po suksese!